Shitjet e mia shpërthyen nga 5.000 euro në 120.000 euro. Përshëndetje, unë jam Osvelta Laze dhe jam pjesë e bankës OTP Albania prej 10 vjetësh Dega Pogradec. Sa po kam përfunduar trajnimin e coaching bajeri, 3 mujor, psikologjia e shitjes. Dhe ajo që ndodhi ishte që shitjet e mia shpërthyen nga 5.000 euro në 120.000 euro. Ajo që un pres nga trajnimet e tjera që un po ndjek është që kjo shifër të 3 fishohet apo 4 fishohet. Ftoj të gjitha kompanitë e mëdha, biznese, të cilat mendojnë për të bërë një trajnim për punonjësit e tyre dhe akoma po ngurojnë, është që kjo është zgjidhja e duhur për ta. Ju falenderoj të gjithëve edhe un tashmë ndjehem super power.